Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nisi fushatën elektorale duke prezantuar për herë të parë kandidatin për Bashkinë e Durrësit Luan Hoti. Gjatë një takimi me sipërmarrës në Durrës, Basha pranoi se Partia Demokratike ndodhet në një situatë vështirë. Partia Demokratike është një moment ku po ka përcen vetveten. Po te kalon pjesë të të shkuarës për cilat nuk i ikën përgjegjësive, por merr zotin parashqiptarëve për të ndërtuar një kultur të re politike, duke filluar me dhënjen e një dimensioni njerëzor e një fytyre njerëzore politikës. Gjatë takimit në qytetin Bregdetar, Basha hodhi poshtë akuzat e Sali Berishës se ai është përfshirë në projektin e ri për portin e Durrësit. Dhe është gritur një gënjeshtër, sikur Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, e në veçanti unë dhe i pari i qeverisë, kemi pakt për portin e Durrësit. Kjo është një gënjeshtër e pastër. Prej ditës parë, ne kemi qëndruar fuqimisht për transparencë dhe kundër asaj që konsiderojmë një afer. Basha u ka bërë thirrje qytetarëve të Durrësit të dalin të votojnë në datën 6 mars. Mos të rrimë në shtëpi, as me 6 mars, pavarësisht se janë zgjedhjet pjesëshme, pavarësisht se janë me atë mandat që janë, po vota është një instrument i fuqishëm. E dim të gjithë çka ka ndodhur me 25 prill. E dim të gjithë. E dim dhe SPAK-u. Edhe faktori ndërkombëtar që po bën të gjitha përpjekjet që kësaj radhe mos përfundojnë si 339 apo 184. Dhe rrota është e madhe, ndoshta ka filluar të lëviz pak ngadalë, po kësaj radhe do lëviz mirë. Të shtunën i zyrtarisht fushata elektorale për garën e 6 marsit, e përballë Lulzim Bashës këtëherë nuk është vetëm Partia Socialiste dhe Edi Rama, por edhe Sali Berisha që garon së bashku me LSI-n e PDK-n.